Forum Rinor Islam, Dega Shkup, ju prezenton emisionin Gjurmëve të dashurit ton. Dat një viti që qëndroi Musab ibn Umeri në Medine, nuk mbeti shtëpi pa hyr Islami. Po të shohim, vetëm në vitin e 12 të profecis, profetit sallallahu alaihi wasallam filloi të hapen horizontet. Deri atëherë, keq trajtime, fyerje dhe tortura të pafund. Kjo sigur na thot që përvoja e profetit sallallahu alaihi wasallam është një përvojë e një njeriu që u përpoq dhe pati sukses. Pra, është diçka e arritshme. Përvoja e profetit sallallahu alaihi wasallam është përvojë jo vetëm për muslimanët, por edhe për jo muslimanët. Ajo është përvojë për çdo, në çdo fushë që punon. Nëse je avokat, mund të përfitosh nga kjo përvojë profetike. Nëse je doktor, mund të përfitosh prej saj. Nëse je lider, mund të përfitosh prej saj. Nëse je ministër, mund të përfitosh prej saj. Nëse je njëri i thjeshtë dhe i varfër, mund të përfitosh prej saj. Nëse dëshiron të kesh sukses në jetë, përfiton prej saj. Nëse je burr shtëpie dhe dëshiron të edukosh fëmijë, përfiton prej saj. Një shtet në gjendje fuqie apo dobësie mund të përfitojë prej saj. Nëse administron një kompani dhe ke nevojë të mësosh si të administrosh sa më mirë, e gjen këtë te përvoja e profetit sallallahu alaihi wasallam. Grumbullimi në njerëzve gjatë sezonit të haxhit, profeti sallallahu alaihi wasallam e shfrytëzoi mjaft mirë dhe nga pikë dobësie e ktheu në pik fuqie për të. Ai nuk tha që ky është një takim mes jo besimtarëve dhe shoqërohet me adhurim të idhujve dhe rite që nuk i pranon feja islame, por këtë dobësi i ktheu në pika fuqie për vete. Në artin e administrimit është një rregull që të mëson se si ti kthesh mundësitë e pakta në pik fuqie. Është pikërisht kjo ajo që bëri profeti sallallahu alaihi wasallam gjatë sezonit të haxhit. Sekreti i suksesit të profetit sallallahu alaihi wasallam qëndron pas këtij rregulli. Duke parë që numri muslimanëve ishte shtuar në Medinë, profeti sallallahu alaihi wasallam i kërkoi Mus'ab ibn Umerit që kur të vijë gjatë haxhit të sjellë me vete një numër të madh muslimanësh. Numri atyre që do të vinë këtë radhë është 75 musliman nga Medina. Për këtë, profeti sallallahu alaihi wasallam mori masa me qëllim që kureshët mos kuptonin gjë, pasi po ta merrnin vesh, e pakta që mund të ndodhte ishte se do t'i vrisnin të gjithë dhe ideja e migrimit për në Medine do të dështonte. Profeti sallallahu alaihi wasallam nuk dëshironte vetëm të jepte urdhëra, por ai dëshironte të ulej me ta, të dëgjonte mendimet e tyre dhe ata të dëgjonin mendimet e tij. Kur erdhi delegacioni i muslimanëve nga Medina, erdhi së bashku me haxhin të tjerë që ishin jo musliman. Kjo tregon edhe një herë që muslimanët e asaj kohe ishin të integruar në shoqërinë ku jetonin. Ata nuk jetonin të veçuar nga jo muslimanët, por në mesin e tyre. Vetë profeti sallallahu alaihi wasallam jetonte në mes të jo muslimanëve në Mekë. Dhe ata që ftonte në Islam nuk ishin musliman, por jo musliman. Muslimanët erdhen nga Medina në Mekë së bashku me jo muslimanët dhe nuk ndodhi asnjë zëng gjatë rrugës. Këtë fjalë i themi para ata musliman që jetojnë në perëndim, të cilët nuk e kanë kuptuar mirë fen
dhe jetojnë të vequar nga shoqëria. Gjatë rrugës nga Medina për në Mekë, 500 kilometra, tre nga jo besimtarët pranuan Islamin. Një prej atyre që pranuan Islamin ishte drejtuesi kryesor i pelegrinëve, Elbera ibn Marur, që ishte mbi 70 vjeç në atë kohë. Ajo që e shtyu të pranoj Islamin ishin moralet e larta që patë muslimanët e rinj. Islami hyri në Medine me moral, hyri në Andaluzi me moral, dhe kudo tjetër hyri dhe u përhap me moral. Një tjetër që pranoi Islamin gjatë udhëtimit ishte edhe Abdullah ibn Amr ibn Hiram. Ai ishte nisur me të tjerë për të kryer haxhin. Gjatë rrugës ulet të bisedoi me Kab ibn Malik, i cili i thot: "O Abdullah, për Zotin habite me ty. Unë kam frikë se nesër, ditën e kiametit, do të jesh dru për zjarr. Për Zotin që ti je i pari ynë, më i respektuari ndër ne, njeriu me moral dhe më i dashuri nga njerëzit për ne." Me këto fjalë ai edhe e friksoi dhe i tregoi dashurinë që kishte për të. Abdullah ibn Amr ibn Hirami kur dëgjoi këto fjalë e pyeti se si qëndronte puna. Atëherë Kab ibn Maliku i foli mbi Islamin, të cilin ai e pranoi më njëherë. Para se të takohet me gjithë delegacionin e ardhur nga Medina, profeti sallallahu alaihi wasallam u takua fillimisht me Mus'ab ibn Umerin, ku ky i fundit i paraqiti një raport të përmbledhur rreth gjendjes së përgjithshme në Medinë. A i foli mbi situatën politike, shoqërore, ekonomike, fuqin ushtarake dhe gjithçka tjetër të rëndësishme të Medinës. Pasi përfundoi me Mus'abin, profeti sallallahu alaihi wasallam i kërkoi që fillimisht të takohej me kryetarin e haxhinjve të ardhur nga Medina, Elbera ibn Marur. Bashkë me të erdhi dhe Sa'd ibn Maliku, që ishte poet dhe që në atë kohë luante rolin e medjave. Kështu ata që do të takonin profetin sallallahu alaihi wasallam ishin kryetari i delegacionit dhe një përfaqësues i medias sa asaj kohe. Derisa profeti sallallahu alaihi wasallam përshëndeti me Elbera ibn Marurin, Mus'ab ibn Umeri i tha: "Ky, o i dërguari i Allahut, është Sa'd ibn Maliku." Duke u kthyer nga ai, profeti sallallahu alaihi wasallam më habi tha: "Poeti?" Me këtë profeti sallallahu alaihi wasallam vlerësonte artin dhe poezinë. Shumë njerëz sot mendojnë që përderisa arti i nxit njerëzit për lakuritësi dhe gjëra haram, e refuzojnë atë në tërësi. Profeti sallallahu alaihi wasallam u gëzua kur u takua me një poet, dhe kur arrin në Medinë pritet me këngë, ashtu si do të vijë edhe më poshtë. Për këtë, nuk është mirë të gjykojmë më një herë nëse arti është haram apo jo, pasi ai nuk është gjë tjetër vetëm një mjet të cilin mund ta përdorësh si të duash. Profeti sallallahu alaihi wasallam u gëzua shumë kur u takua me poetin Sa'd ibn Malik, pasi poezia ishte shumë e rëndësishme në atë kohë dhe lajmet nëpërmjet poezisë përhapeshin shumë shpejt. Për të treguar rëndësinë e poezisë mes arabëve të asaj kohe, le të përmendim një histori. Një herë, pasi profeti sallallahu alaihi wasallam kishte vajtur në Medinë, shkon një beduin dhe pranon Islamin. Profeti sallallahu alaihi wasallam e merr dhe fillon t'i mësoj kohët e namazit. Por beduini nuk mbante mend sa rekate kishte çdo namaz. Me gjithë përpjekjet e shumta të profetit sallallahu alaihi wasallam, ai përsëri nuk i mbante mend. Në atë çast ndërhyn poeti Sa'd ibn Maliku dhe i thot: "O i dërguari i Allahut,
më lër t'ja mësoj unë me vargje, se vetëm ashtu i mëson. Dhe i drejtohet beduinit duke i shpjeguar në vargje. Me t'i dëgjuar në vargje, beduini thërret: "I mësova." Të njëjtin ndikim që kishte poezia në atë kohë e kanë mjetet e informacionit sot. Për këtë ne u kërkojmë të gjithë atyre që punojnë në këtë fushë që të përçojnë të njerëzit vetëm atë që është e dobishme për ta. Ditën e kiametit, ose do të përballen me llogari të rrept dhe ndëshkim për programet shthurëse që kanë transmetuar, ose do të shpërblehen me xhenet për programet edukuese dhe të dobishme. Me qëllim që të mos binte në sy takimi mes profetit sallallahu alaihi wasallam dhe muslimanëve të ardhur nga Medina, ai e la takimin me ta ditën e tretë të qëndrimit në Mina. Kjo, pasi ditën e dytë shumë nga haxhinjt largoheshin. Orari i takimit do të ishte në mesnatë dhe vendi do të ishte Akabeja, vendi ku ishin takuar edhe dy vite më parë. Takimi ishte lënë në Akabe me qëllim që të mos binte në sy ky grumbullim, pasi do të dukej sikur ishin grumbulluar për të vajtur të gjuanin gurët. Nga kushtet që profeti sallallahu alaihi wasallam u cakton muslimanëve që do të takohej me ta ishte: atë natë askush prej tyre nuk do të flinte jashtë çadrave të haxhinjve të Medinës. Secili duhej të zgjohej vetë dhe jo ta zgjonin të tjerët. Kush nuk zgjohej vetë do të humbte takimin me profetin sallallahu alaihi wasallam. Te vendi i takimit do të shkonin dy nga dy dhe jo më shumë. Ebu Bekri dhe Omeri nuk do të merrnin pjesë në këtë takim, pasi qëndronin sipër dy kodrave për të kontrolluar vendin. Vetë banorët e Medinës tregojnë rreth kësaj nati. Dolëm në këtë natë ashtu siç del një zok duke kërcyer me një këmp. Kjo nga kujtesi që të mos i ndjej askush tjetër. Ky takim mes profetit sallallahu alaihi wasallam dhe muslimanëve të ardhur nga Medina është nga takimet vendimtare në historinë e Islamit. Ata që morën pjesë në këtë takim tregojnë që ky takim është më i shtrenjtë për ne se sa vetë betejë e Bedrit. Kjo pasi sikur të mos ishte ky takim, nuk do të kishte Bedër dhe as hirimi i Mekës më pas. Thot vetë Kapi ibn Maliku: betejë e Bedrit është më e njohur mes njerëzve se sa besa e madhe Akabes, por Akabeja është më e dashur për ne banorët e Medinës. Nga 75 banorët e Medinës që do të takoheshin me profetin sallallahu alaihi wasallam, dy prej tyre ishin gra. Numri i pakët i grave ishte për shkak të rrezikshmërisë që paraqiste ky takim. Megjithatë, profeti sallallahu alaihi wasallam kërkoi që të ketë pjesëmarrëse edhe gra. Nëse këtë takim do e quajmë takim politik, atëherë mund të themi që gruaja muslimane ka marrë pjesë në një takim të tillë që herën e parë. Gratë që morën pjesë në këtë takim ishin Nusejbe bintu Kab dhe tjetra Esma bintu Amr. Pasi u grumbulluan të gjithë, erdhi dhe profeti sallallahu alaihi wasallam. Me të ishte dhe xhaxhaji i tij Abasi, megjithse nuk e kishte pranuar Islamin akoma. Është hera e parë që xhaxhaji i tij Abasi shfaqet me profetin sallallahu alaihi wasallam. Me këtë profeti sallallahu alaihi wasallam sikur u thoshte banorëve të Medinës që akoma kam familjen që më mbron. Askush tjetër nga muslimanët e Mekës veç Ebu Bekrit dhe Omerit nuk dinin gjë për këtë takim. Ishte hera e parë që muslimanët e Medinës e shihnin dhe takoheshin me profetin sallallahu alaihi wasallam. Me të ulur të gjithë, ai që e filloi këtë takim
ishte xhaxhaj i profetit sallallahu alaihi wasallam Abasi. Ai foli i pari, dhude e tua banorëve të Medinës me fjalët: o banor të fisëve Aus dhe Hazreç, ne dim përse keni ardhur sot. Dijeni që ne, Benu Hashim, e kemi mbrojtur Muhammedin deri sot. Nëse dëshironi që të vijë te ju dhe të jepni besën që do ta mbroni, le të vijë. Nëse jo, ne jemi akoma në gjendje ta mbrojmë. Medinasit e dëgjuan dhe i thanë: ne e dëgjuam atë që theu Abbas. Tani folti, o i dërguari Allahut, dhe kërko çka duash për vete dhe për Zotin. Profeti sallallahu alaihi wasallam filloi me leximin e Kur'anit dhe falënderimet për Zotin, dhe filloi të flas mbi mirësinë e besimit në Zot. Më pas u tha: dua të më jepni besën mbi 5 pika. Në 1, të më bindeni në të mirë dhe të keqe. Kjo do të thoshte që profeti sallallahu alaihi wasallam do të shkonte si udhëheqës atje. Në 2, të shpenzoni pasuritë tuaja në të mirë dhe të keq. Ky shtet që do të formohet ka nevojë për pasuri. Në 3, të urdhëroni për të mirë dhe të ndaloni nga e keqja. Të bashkëpunoni me mua për të rregulluar shoqërinë në Medinë. Në 4, të mos friksoheni dhe të mos tërhiqeni në çaste të vështira. Dhe në 5, të më mbroni nëse vi të ju, ashtu si që mbroni familjet dhe fëmijët tuaj. Me këtë, profeti sallallahu alaihi wasallam u kërkonte të shkonte në Medinë si i pari i tyre, të kontribuonin për shtetin që të formohej, si materialisht, ashtu dhe moralisht, dhe ta mbronin profetin sallallahu alaihi wasallam siç mbronin familjet e tyre. Jo vetëm kaq, por me profetin sallallahu alaihi wasallam do të emigronin edhe 300 musliman të tjerë nga Mekka, të cilët do të kenë nevojë për dikë që t'i strehoj në shtëpi. Nëse do të ishe ti, o vëlla, në këtë mbledhje me profetin sallallahu alaihi wasallam dhe ai të kërkon këto 5 kërkesa, vall, a do t'i pranoje? Kur dëgjuan këto kushte, medinasit e pyetën profetin sallallahu alaihi wasallam: çfarë fitojmë ne në këmbim të kësaj? Profeti sallallahu alaihi wasallam pa nga ata dhe u tha një fjalë të vetme: xhenetin. Dhe hisht. Profeti sallallahu alaihi wasallam nuk u premtoi as pasuri të shumta, megjithse e dinte se do të vinin. Nuk u premtoi që të mirat e kësaj bote do u hapen para syve, megjithse e dinte se kjo do vinte. Nuk u premtoi se do të udhëhiqnin botën, megjithse ndodhi. As nuk u premtoi që pushteti do të jetë në dorën e tyre pasi të vdesë. Ajo që tregon mbi sinqeritetin e Medinasve në këtë takim është se më pas asnjë prej tyre nuk ka pasur ndonjë detyrë kyçe në shtetin Islam. Asnjë prej tyre nuk u bë më vonë kryetar shteti. Kjo pasi ata kishin rënë dakord që në fillim që do të sakrifikonin me gjithçka në këtë botë dhe të mos merrnin prej saj asgjë, dhe të xhenetit në botën tjetër. Pas betejës së Hunenit, 8 vite pas këtij takimi, profeti sallallahu alaihi wasallam u shpërndante nga plaçkat e luftës kurejshëve dhe të tjerëve, kurse medinasve nuk u dha asgjë prej tyre. Kjo i dëshpëroi medinasit, të cilët thanë me njëri tjetrin: tani profeti sallallahu alaihi wasallam i gjeti të afërmit e tij. Një nga medinasit, Sa'd ibn Ubade, shkoj të profetit sallallahu alaihi wasallam dhe i tha: o e dërguari Allahut, kjo lagje e Medinës thot që ti tani gjete të afrëmit e tu.
Profeti sallallahu alaihi wasallam e pyeti: "Po ti o Saad, çfarë mendon?" "Un jam një nga populli im," ja u ktheu ai. Profeti sallallahu alaihi wasallam i tha: "Mi mblidh banorët e Medinës, o Saad." E pasi u grumbulluan të gjithë, Profeti sallallahu alaihi wasallam u tha: "O banor të Medinës, a e kujtoni ditën e Akabes? O banor të Medinës, a u mbeti hatri për diçka nga plaçkat e luftës, të cilën u ashpërndava atyre që janë të rinë në Islam me qëllim që të forcohet besimi dhe u lash ju me besimin tuaj? A nuk do të ishit të kënaqur, o banor të Medinës, që derisa të tjerët kthehen në shtëpitë e tyre me deve dhe dele, ju të kthehen në shtëpitë tuaja me të dërguarin e Allahut?" Kështu profeti sallallahu alaihi wasallam u premtoi atyre xhenetin dhe nuk u premtoi të mira nga kjo botë. Ai për xhenetin thot: "Një metër vend në xhenet është më mirë se kjo botë me të mirat e saj. Një metër vend në tokë, kohët e fundit është shtrejtuar shumë, kurse një metër në xhenet është shumë i lirë. Një metër në xhenet blihet me dy rekate namaz nate, me agjerim Ramazani, etj. Nëse do të ishte në vend të banorëve të Medinës, vall, a do ta zgjasje dorën dhe të pranoje xhenetin si shpërblim duke humbur të mirat e kësaj bote?" I pari që ia zgjati dorën profeti sallallahu alaihi wasallam pasi përfundoi fjalët e tij ishte Bera ibn Maruri, i cili kishte pranuar Islamin gjatë rrugës për në Mekë. Ai u drejtua profeti sallallahu alaihi wasallam dhe i tha: "O i dërguari i Allahut, shtrije dorën. Betohem në atë i cili të ka dërguar për të vërtetën. Do të mbrojmë ashtu siç mbrojmë fëmijët dhe familjet tona. Shtrije dorën, o i dërguari i Allahut, se ne jemi burra të luftës, gjë të cilën e kemi të trashëguar nga një brez në tjetër." Një nga banorët e Medinës qëndronte i heshtur dhe priste të flasin të gjithë që të fliste dhe ai. Ky ishte më i riu në mosh prej gjithëve, Esat ibn Zurare. I dyti që foli ishte Ebul Heithem Tejhan. Ky ishte hera e parë që takohej me profetin sallallahu alaihi wasallam. Pasi kërkoi leje për të folur nga profeti sallallahu alaihi wasallam, ai tha: "O i dërguari i Allahut, ne në Medine kemi marrëdhënie të ngushta me çifutët. Ardha jotën në Medine mund që t'i prish këto marrëdhënie. Nëse Zoti të ndihmon dhe triumfon, mos vall do na braktisësh dhe të kthehesh mes popullit tënd në një kohë që ne kemi prishur marrëdhëniet me çifutët." Këta ishin njerëz që ndjenjat e tyre nuk i kishin momentale, por ata shihnin më lart. Profeti sallallahu alaihi wasallam kur e dëgjoi, buzqeshi dhe ja ktheu: "Gjaku juaj do të jetë gjaku im, dhe vdekja juaj është vdekja ime. Un jam i juaj dhe ju jeni të mit. Do të jem në paq me ata që jeni në paq dhe do të jem armik i armikut tuaj." Për këtë profeti sallallahu alaihi wasallam edhe kur vdiq në Medinë mes banorëve të saj, duke mbajtur besën e dhënë. Kur dëgjuan fjalët e profetit sallallahu alaihi wasallam, të gjithë u turrën profetit sallallahu alaihi wasallam duke i thënë: "Shtrije dorën të të japim besën, o i dërguari i Allahut." Kur pa që të gjithë njerëzit kishin zgjatur duar të japin besën profetit sallallahu alaihi wasallam, ndërhyri Esat ibn Zurare dhe duke u alarguar duart nga dora e profetit sallallahu alaihi wasallam u tha: "O popull, prisni pak. Mendoni mirë për atë që do jepni besën këtij burri, nuk tha të dërguarit të Zotit,
pas ju dëshironte të flasë si asnjënës. Ju po jepni besën për të pranuar të luftoni gjithë arabët dhe jo arabët të bardhët dhe të zinjt. Nëse do e shgënjeni më vonë, lëreni prej tani më mirë. Këto fjali tha duke qenë në moshën 21 vjeçare. Po ti o vëlla, a do të mbaje të njëjtin qëndrim po të ishe me profetin sallallahu alaihi wasallam në atë mbledhje? A je i gatshëm që të sakrifikosh dhe të përpiqesh ta nxjerrësh umetin e profetit sallallahu alaihi wasallam nga kjo gjendje në cilën ndodhet momentalisht? Të tjerët ju përgjigjen: hiqe dorën o Saad, dhe na lër të japim besën të dërguarit të Zotit. Kjo është një tregti e fituar, për shkak se profeti sallallahu alaihi wasallam u premtoi xhenetin. Ne nuk do e shkelim kurrë këtë besë. Profeti sallallahu alaihi wasallam për xhenetin thotë: malli i Zotit është i shtrenjtë. Malli i Zotit është vetë xheneti. Ai në një hadith tjetër thotë: a ka ndonjë prej jush që është përveshur punës për të fituar xhenetin? Xheneti nuk është zbukuruar ndonjëherë ashtu siç është zbukuruar për umetin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Por ai vuan për njerëz që të zgjohen në errësirën e natës të falen dy rekate namaz për Zotin. Vuan për njerëz që e duan dhe punojnë për zhvillimin e vendit dhe shoqërisë ku jetojnë. Transmetuesi i hadithit tregon që të gjithë njerëzit filluan të shtyhen kusht ja besën më parë profetit sallallahu alaihi wasallam, sa që deshe mbytën Bera ibn Malikun. Pasi i dhanë besën të gjithë, profeti sallallahu alaihi wasallam i urdhëroi të uleshin përsëri, pasi do u caktonte detyrat secilit. Me qenë se profeti sallallahu alaihi wasallam do të emigronte në Medinë me gjithë muslimanët e tjerë, duhej që banorët e Medinës të ishin të përgatitur. Duhej që të krijoheshin kushte ekonomike dhe shoqërore për t'i pritur dhe përballuar. Kështu duheshin njerëzit të cilën do të administronin çështjet e Medinës derisa të emigronte profeti sallallahu alaihi wasallam. Atëherë profeti sallallahu alaihi wasallam u tha: zgjidhni 12 përgjegjës për jush. Me këtë shohim që profeti sallallahu alaihi wasallam nuk e urdhëroi Mus'ab ibn Umerin të zgjedh, pasi ai i njihte, por e la në dorë të tyre. Sikur këto ishin zgjedhje elektorale dhe ata duhet të ishin të lirë të zgjidhnin këtë donin. Idenë dhe ligjet e demokracisë që dominojnë sot, profeti sallallahu alaihi wasallam e ka zbatuar që para se të emigrojë për në Medinë. Kështu që dyshimet që hidhen rreth Islamit që ai nuk e pranon demokracinë dhe lirinë janë dyshime të pabaza, pasi ky rast e vërteton më së miri. Nga të 12 personat që kërkoi profeti sallallahu alaihi wasallam u zgjodh Abdullah ibn Amr el-Hirami, i cili kishte pak kohë që kishte pranuar Islamin. Saad ibn Muadhi, Usaid ibn Khudairi e tjerë. Më pas profeti sallallahu alaihi wasallam u tha: ju do të jeni garant për vendin tuaj, kurse unë do të jem garant për popullin tim, muslimanët, derisa të vim te ju. Rrjedhja e kësaj mbledhje u zhvillua si më poshtë. Fillimisht ishte një hyrje nga ana e xhaxhait të profetit sallallahu alaihi wasallam dhe vetë profeti sallallahu alaihi wasallam më vonë. Së dyti ishte sqarimi i gjërave që kërkoheshin nga banorët e muslimanëve të Medinës. Së treti u hap dera e diskutimeve. Së katërti ishte në nënshkrimi i marrëveshjes dhe dhënia e besës. Së pesti ishte caktimi i detyrave dhe misioneve. Derisa duke që kjo mbledhje po përfundonte, dëgjohet një zën nga maja e malit që thoshte:
O Kuresh, kapeni Muhammedin me të këqint, ata janë grumbulluar që t'ju luftojnë. Kjo tregon që diçka kishte vajtur gabim në këtë takim dhe sekreti ishte përhapur. Me këtë duam të themi që jo çdo gjë ishte përsosur në jetën e profetit sallallahu alaihi wasallam, por se ndodhin edhe gabime. E njëta gjë i ndodhi profetit sallallahu alaihi wasallam edhe kur u nis për të emigruar për në Medinë, kur u fsheh në shpellën Theur. Edhe në këtë rast lajmi u mor vesh, megjithse profeti sallallahu alaihi wasallam e kishte mbajtur sekret edhe për njerëzit më të afërt. Me këtë, sikur Zoti na thot që kjo është një përvojë njerëzore, ku gabimet janë të pranishme. Por për shkak se qëllimi është i sinqertë dhe mesazhi është i fuqishëm, këto gabime nuk e pengojnë të përparoj. Në një transmetim tjetër thuhet që zëri që thirri nuk ishte zëri një njeriu, por ishte vetë zëri i shejtanit. Ai e bëri këtë pasi pa që ky grumbullim ishte shumë i rrezikshëm, pasi prej atij të fillonte përhapja e Islamit në toka të tjera. Në një transmetim tjetër thuhet që profeti sallallahu alejhi wasallam kur e dëgjoi këtë zë, tha: "Ky është shejtan, do të merrem unë me të." Nga kjo mund të kuptojmë që me këto fjalë profeti sallallahu alejhi wasallam kishte si qëllim që një veprim i tillë është veprim shejtani. Pra, ai zë mund të jetë një njeriu, por si veprim është prej shejtanit. Me këtë u pa qartë se Mekasit u lajmëruan mbi takimin e profetit sallallahu alejhi wasallam me banorët e Medinës. Një nga banorët e Medinës, Abbas ibn Fadle, i tha profetit sallallahu alejhi wasallam: "O i dërguari i Allahut, na lejo që të përshkojmë gjithë banorët e Minas me shpatat tona në këtë natë." Profeti sallallahu alejhi wasallam ia ktheu: "Jo, nuk jemi urdhëruar për këtë kur, por ktheuni në çadrat tuaja dhe flini në mes të popullit tuaj." Kështu u kthyen 75 muslimanët në çadrat e tyre dhe u shtrin duke fjetur në mes të pjesës tjetër. Zëri një nate më parë u kishte arritur Kurejshëve. Kështu kishin dalë duke kërkuar në për çadra, duke pyetur njerëzit nëse dikush prej tyre e kishte takuar një natë më parë Muhammedin. Duke përshkuar të gjitha çadrat, arritën te çadrat e banorëve të Medinës, ku strehoheshin muslimanët dhe jo muslimanët. Kur hyn brenda u than: "A ka ndonjë prej jush që është takuar me Muhammedin brëm?" Muslimanët tregojnë që ne pam njëri tjetrin me bishtë të syrit. Ata që u përgjigjen ishin jo muslimanët, të cilët than: "Betohemi në Zotin e Madh që nuk e kemi takuar." Kurse muslimanët nuk folën fare. Me qenë se ishte nata e fundit që qëndronin në Mina, të gjithë njerëzit po përgatiteshin për t'u larguar dhe nuk kishte kush të merrej me Kurejshët. Të gjithë niseshin për t'u kthyer në vendet e tyre, edhe me ta edhe banorët e Medinës, të cilët u nisën për në Medinë. Të gjithë udhëtuan përveç dy muslimanëve nga banorët e Medinës, të cilët mbetën mbrapa. Ata ishin Sa'd ibn Ubade dhe Mundhir ibn Amr. Kurejshët e morën vesh që ata që ishin takuar me profetin sallallahu alejhi wasallam ishin banorët e Medinës, dhe kur dëgjuan që dy prej tyre ishin akoma në Mekë, i morën dhe filluan t'i tofturojnë. Gjagjaj i profeti sallallahu alejhi wasallam Abasi shkoi dhe i pyeti: "A ka ndonjë nga Meka që kalon me tregti rrugës për në Medinë?" "Po," i than, "është Ebu Sufjani dhe filani." Abasi u tha: "Thërrisni emrat e tyre që t'ju mbrojnë." Kur i dëgjoi Ebu Sufjani, shkoi dhe i la të lirë, pasi kishte frikë për karvanët e tregtisë. Kështu shpëtuan të dy dhe u bashkuan me pjesën tjetër të popullit.
E veçant është se asnjë prej muslimanëve nuk dyshoi dhe nuk i pyeti se si shpëtua nga Qureshët. Asnjë nuk dyshoi se mund të kishin rënë në ujdi me ta dhe i kishin lënë të lirë. Më pas, profeti sallallahu alejhi wasallam i mblodhi të gjithë muslimanët dhe u tregoi mbi takimin që kishte pasur me banorët e Medinës dhe u tha: Zoti ka caktuar për ju një vend më të mirë se vendi juaj dhe njerëz më të mirë se njerëzit tuaj. Zoti na e ka lejuar që të emigrojmë nga ky vend, prandaj le të emigrojmë të gjithë. I fundit që do të emigronte ishte profeti sallallahu alejhi wasallam. Ai nuk emigroi derisa u sigurua që të gjithë arritën mirë në Medinë. Nëse profeti sallallahu alejhi wasallam do të ishte larguar i pari, Qureshët gjithë inatin do e nxirrnin me muslimanët e tjerë. Gjatë emigrimit, profeti sallallahu alejhi wasallam kishte tre synime kryesore. I pari ishte të siguronte që muslimanët të mund të dalin pa probleme nga Mekka. I dyti të siguronte udhëtim pa probleme deri në Medinë. I treti ishte të siguronte një pritje të ngrohtë nga banorët e Medinës për banorët e Mekës, pasi ishin njerëz që kishin braktisur vendin dhe shtëpitë e tyre. Për këtë, profeti sallallahu alejhi wasallam caktonte njerëz të fuqishëm dhe me autoritet që të udhëtonin me njerëz të dobët dhe të varfër. Omer ibn Khattabi, për shembull, kur u nis në Medinë, me vete kishte të 20 të varfër. Edhe në Medinë, profeti sallallahu alejhi wasallam i kishte zgjedhur njerëzit të cilët do të prisnin muslimanët e Mekës. Ummu Seleme është nga të parët që u nisën për të emigruar drejt Medinës. Derisa Ummu Seleme, burri dhe fëmija e tyre u nisën për në Medinë, u del para familje e saj të cilët i thonë burrit: Ti për vete bëjt që të duash, por këtë varfën ku e qon? Për Zotin, nuk do të vij me ty kurrë. Kështu e morën Ummu Selemen me forcë së bashku me fëmijën e saj, duke e lënë të vetëm të shoqë. Burri i saj, i detyruar të emigrojë për shkak të keqtrajtimit të Qureshëve, u nis drejt Medinës duke e lënë gruan së bashku me djalin. Familja e Ummu Selemes, kur dëgjojnë këtë, shkojnë tek Ummu Seleme dhe i thonë: Kështu veproi familja jote me ty? Për Zotin, ne nuk e lëm fëmijën ton të qëndroj të ju. Familje babajt e kapën fëmijën për krahu dhe përpiqeshin ta marrin me vetë, kurse familje nënës e kishin kapër nga krahu tjetër dhe tërhiqnin ta mbanin ata. Nga tërheqja i u shkëputën shpatullat fëmijës, që atëherë ishte vetëm 10 vjeç. Në fund ishte familja e babait ajo që mundi ta mbaj fëmijën. Kështu babai ishte në Medinë, nëna e tij me familjen e saj, kurse fëmia me familjen e babait. Tregon Ummu Seleme që familja më than: Nëse dëshiron të largohesh, mund të largohesh, por nuk do të mundesh pasi fëmijën e ke te familja e burrit. Unë gjatë një viti shkoja çdo ditë te vendi ku ndava me burrin dhe fëmijën dhe qaja deri në darkë. Për Zotin, nuk di të ketë ndonjë tjetër që të qaj për një vit rresht. Nëse do të kthehej në fenë e saj të parë dhe të braktiste fenë e profetit sallallahu alejhi wasallam, doja jepnin fëmijën dhe do jetonte pa probleme në Mekë. Megjithatë, ajo asje mendonte diçka të tillë. Një ditë, derisa po qaja tek i njëjti vend, kaloi një burr i cili më pa në atë gjendje dhe shkoi te familja e burrit dhe u tha: Deri kur do ta lini në gjendje të tillë këtë varfër? Përse nuk ja jepni fëmijën? Atëherë ma kthyen fëmijën pas një viti hidhërim.
e gjithë kjo sakrific me qëllim që të jetë shembull durimi për gratë dhe nënat e tjera pas saj. Me të marrë djalin e saj, ajo niset në këmb me djalin për në Medine. Pasi kishte lënë Mekën, pas takohet me një nga jo besimtarët e Mekës, Uthman ibn Talha. Kur e pa të vetme, e pyeti e habitur: "Për ku kështu, oj Ummu Seleme?" Ajo ja ktheu: "Po largohem që të ruaj fenë time dhe të bashkohem me burrin." I habitur e pyeti përsëri: "E vetme?" "Po, për Zotin, nuk kam tjetër kënd vet Zotit dhe djalit." Ja ktheu ajo. Ai i tha: "Nuk është mirë që të udhëtosh gjithë këtë rrugë vetme. Prandaj, hyp në devën time." E ktheu devën dhe u nis për ta përcjell nga Meka për në Medinë. 500 kilometra. Megjithëse ishte jo besimtar, ai ishte njëri fisnik dhe zemër mirë. Kur mos kërko pikat e dobta të tjetri, por kërko anët e mira të ti, qoftë ai edhe armiku yt. Nuk ka njeri që të mos ketë diçka të mirë në zemër, por vetëm duhet ta kërkosh ata. Uthman ibn Talha mbante çelësat e Qabes. Njëherë profeti sallallahu alejhi wasallam i kërkoi ta lejoi të falet brenda Qabes, por ai refuzoi t'i jap çelësat. Profeti sallallahu alejhi wasallam i u lut përsëri ta lejoi, por ai refuzonte. Atëherë profeti sallallahu alejhi wasallam i tha: "O Uthman, më lejo të falem para se të vijë një ditë që çelësat e Qabes të jenë në duart e mia dhe të mos t'i jap ty." Kur e dëgjoi Uthmani këtë, ja ktheu: "Nëse vjen ajo ditë, do të jetë më mirë për mua të jem në varr se i gjallë." Nëse do të vlerësonim Uthman ibn Talhan vetëm me këtë qëndrim me profetin sallallahu alaihi wasallam, do urrenim gjithë jetën. Por pas këtij qëndrimi ndaj profetit sallallahu alaihi wasallam, ai sakrifikoi dhe përcolli Ummu Selemen nga Meka për në Medinë. Njerëzit nuk kanë vetëm anët e këqija dhe nuk kanë vetëm anët e mira, ata i kanë të dyja. Tregon Ummu Seleme: "Nuk kam parë burr më bujar dhe fisnik se Uthman ibn Talha. Kur dëshironte të pushoj, e ulte devën dhe kthente shpinën, që të mos më shoh derisa zbres, dhe largohej larg për të pushuar. Kur dëshironte të vi, nxirrte një zë, e ulte devën dhe kthente shpinën, priste derisa të qetësohesh ambi deve dhe nisi. Ai më shoqëroi derisa arritëm në Medinë. Kur arritëm, më tha: "Burrin e ke në këtë qytet, prandaj mund të shkosh tani." Kurse në një transmetim tjetër thuhet që i tha: "Merë deven dhe shko, se unë do të kthehem në kamp." Ditën që hyri profeti sallallahu alaihi wasallam me muslimanët në Mekë dhe triumfoi ndaj kurejshëve, Uthman ibn Talha pranoi islamin. Tregojnë muslimanët: "Nuk dim ndonjë shkak tjetër që u bë musliman veç asaj të mire. Bëj mirë, se Zoti do ta shpërblej një ditë." Ditën që profeti sallallahu alejhi wasallam hyri në Mekë si triumfues, profeti sallallahu alejhi wasallam shkoi tek Uthmani dhe ia kërkoi çelësin e Qabes. Profeti sallallahu alejhi wasallam e pyeti: "O Uthman, ku e ke çelësin e Qabes?" "Po shkoj ta marr, se e ka nëna, o profet," i përgjigjet Uthmani dhe shkon në shtëpi. Por nëna refuzon t'i jap çelësin, duke i thënë: "A nuk e mban mend se ç'të pa thënë Muhamedi? Po e mori tani, nuk ta jep më." Dhe refuzoi t'i japte. Kur profeti sallallahu alaihi wasallam e pa që Uthmani u vonua, dërgoi Omerin që të shkonte dhe ta merrte. Omeri trokite në derë dhe thërriti. Nëna Uthmanit sa po dëgjoj zërin e Omerit, ja dha çelësin. Kur e mori çelësin në dorë,
Profeti sallallahu alaihi wasallam i u drejtua Uthmanit duke i thënë: "A të kujtohet ajo ditë, o Uthman, kur të thashë që qesi do të vijë në dorën time dhe nuk do t'jap?" Abasi, gjagjaj i ti, kërkoj të ajepnin ati qelsin, por profeti ju përgjith: "Jo, Abas, sot është ditë shpërblimi dhe faljeje." Më pas ju drejtua Uthmanit: "Merreni përgjithmon, oj familja e Beni Abdeddarit, nuk u amerë këtë qelsë vetë se ndë një tiran." Edhe sot, qelsin e Qabes e kanë pasarësit e këse familje. Nuk hynë njëri në Qabe, kush do qoftë, pa lejen e tyre. Suhejb e Rumi ishte një romak i ardhur në Mekë, ku kishte vënë pasuri. Në kohën kur profeti sallallahu alejhi wasallam i kishte urdhëruar muslimanët të emigronin për në Medinë, edhe ky u nis për t'u bindur urdhrit të profetit sallallahu alejhi wasallam, duke mbushur 10 deve pasurinë e tij. Paria e Mekës e takon në rrugë dhe pyet se për ku ishte nisur. Ai u përgjigj se ishte nisur për në Medinë, që të bashkohej me profetin dhe muslimanët e tjerë. Por me kasit i than: "Kur erdhe të ne ishe i varfër edhe mes neshu pasurove, tani kërkon të marrësh pasurin dhe të largohesh? Nëse dëshiron që të shkosh në Medine, lere pasurin bashk me devet këtu dhe largohu." "Për Zotin," o thot Suhejbi, "nëse u alë pasurin, a më lejoni të shkoj?" "Po," i than, duke menduar se nuk do të alin të gjithat pasuri dhe të shkon të i vetë. "Merreni pasurin bashk me 10 devet dhe me lini të shkoj," u tha ai. "Duam edhe deven që e ke për të udhëtuar," i than Mekasit. "Merreni edhe atë," a ktheu Suhejbi. "Duam edhe mantelin që e ke veshur," i than. "Merreni edhe atë," u tha, dhe u nisi vetëm, pa pasurin që kishte grumbulluar deri atëherë. Kur arriti në Medinë dhe u takua me profetin sallallahu alaihi wasallam, ai i tha: "Tregtia jote ishte me fitim, o Suhejb." Me këtë rast Zoti shpalli dhe ajetin e Kur'anit: "Ka nga njerëzit i cili për hir të Allahut e flion vetveten." El-Bekare 207. Kur vendosi Omer ibn Hattabi të emigroj për në Medine, mori armët me vete, shkoj dhe kroj tavafin rrëth Qabes dhe fali dy rekate namaz. Më pas u drejtua nga kureshët që ishin ulër në grupe pran Qabes dhe u thiri: "O kuresh, kush kërkon që ta vajtoj nëna, të lerë fëmijët jetim dhe gruan të ve, le të më ndjek nesër pas kësaj lugine, pasi do të emigroj për në Medine." Transmetuesit e hadithit tregojnë që askush nuk e ndoqin nga pas, përveç 20 muslimanëve të varfër me cilët do të emigronte. Me të ishin edhe dy nga shokët e tij, Ajash ibn Rabia dhe Sham ibn Asi. Ebu Gjehli dëgjoj që Ajash ishte nisur për në Medine dhe ndoqin nga pas, dhirisa ja rriti dhe i tha: "O Ajash, ktheu te nëna jote se është betuar që të rri në diell dhe nuk do të lahet derisa të kthehesh ti." Kur e dëgjoi Ajashi këtë, i tha Omerit se i duhej të kthehej për hatër të nënës. Omeri ja ktheu: "O Ajash, për Zotin, nuk duan gjë tjetër vetë se të të kthejnë në fenë e parë dhe të lësh Islamin. Mos u kthe, pasi nëna, nëse do e djeg dielli, do të hyj patjetër në hije, dhe kur ta mbulojnë parazitët, do të detyrohet të lahet." Me gjithë këmbgulin e Omerit, Ajash u kthye. Kur e pa Omeri që Ajash është i vendosur për të kthyer, i tha: "O Ajash, merre devën time dhe kur të jesh gati për të ardhur, eja me të. Është njësoj sikur dikush sot të jap makinën." Sa arriti Ajashi në Mekë, e lidhen
dhe nuk ju ndan derisa ndroi fe, duke lënë Islamin. Kur dëgjoi Omeri që shoku i tij më i ngushtë kishte lënë fen islame, i erdhi shumë keq. Megjithatë, sa herë që profeti sallallahu alaihi wasallam i shpalli ndonjë pjesë shpresdhënëse nga Kurani, ai e shkruante dhe gjente dikë që t'ia dërgoi Ajashit në Mekë. Kjo gjendje zgjati derisa profetit sallallahu alaihi wasallam i u shpall ajeti. Thuaj, o robërit e mi, të cilët e keni ngarkuar me shumë gabime veten tuaj, mos e humni shpresën dhe mëshirën e Allahut, se vërtet Allahu i fal të gjitha mëkatet, ai është që shumë fal dhe është mëshirues. Ez-Zumer 53. Omeri gjeti dikë që t'ia dërgonte Ajashit, i cili kur e lexoi mori devën që ja pat lënë Omeri dhe u nis për në Medinë. Autori tekstit Amr Khalid, lexoi Kenan Ismaili. Ilustrimi artistik Florent Rustemi.